E thot troçfare Gerti, nëse kam një vajzë, nuk dua të jetë si kjo banore e Big Brother. Pse nuk e duhe një vajzë si Olta Gixhari? Olta, me gjithat mirat e të këqijat e saj, po ka pas një aura që vetëm do të me kryu një farë konflikti. Ok, është interesante për Lohen, po personalisht, kur nuk e kisha dash një vajzë që vetëm kërkon konflikt edhe kryon konflikt. Edhe konteksti ka kënë kë, kur s'kisha dash, më thonë, pse... Nuk përputhet as me bot kuptimin, as me mendimet e mia, nuk e kam pëlqyer si diçka e tillë. E kam vlerësuar Oltën për shembull si grua, si familjare, që e adhuron familjen e saj, burrin, djalin, familjen e burrit, familjen e vetë, e vlerësoj për këtë aspekt, po unë një person tillë nuk kam asnjë lloj kimie me ose vlerësimin në atë aspekt. E kuptoj.